Kisharën në dashuri me vdekjen. Vetëm ideja e diçka e të tillë të rënqet tër trupin e jo mendjenja. Më pyetëm, përse nga të gjithë gjërat që mund të dashuroja, kisha zgjedhur pikërisht vdekjen. Ishte lehtë në fakt, ajo më kishte zgjedhur mua. Ishte vetmja gjë në këtë jetë që ishte e sigurt. E vetmja gjë që e priste çdo gjallëse, megjithatë të gjithë e shmangnin. Ndjej dhe unë të më përkthel, nuk i friksojmë errësirës, madje e shoh drejt në sy me një farë dritë shpresë në sytë e mi. Por këtë natë ishte ndryshe. Hija ime u endë në pallatin e ëndrave, natë të arteve të dashurive të mëdha. Isha vetëm si shumë herë të tjera kur e kam vizituar këtë vend. Por tani më isha e njohur me muret e thyra. Plakat e dyshemes që lëviznin me forcën e erës që frynte lehtë nga dritaret e hapura të zhgënimit që hynte çdo natë. Tavani që gati nuk ishte rënë nga tërë ajo lëkundje të çarave që vinin nga një cep i shtratit, kushtrëngoi buzët fort që të mos nxirrje asnjë zë. Por në fund të korridorit, në katin e dytë, sytë më zonë një dhomë që gjithmonë kishte qenë mbyllur. Kureshtja që të futem në atë dhomë gjithmonë kishte qenë goxha e madhe, e nuk e bëra dot ballë të ndimit që më kaploi për të hyrë aty. Nxitova të futesha brenda sa nuk ishte e mbyllur, e për një qast, sikur bota u ndal. Ishte dhomë si gjithë të tjerat këtu, por kishte diçka ndryshe, sikur më qetësonte shpirtin, sikur të ndjej aty, në çdo cep, gjithkundrat meje. Në muret e lyra me bojën e dashurisë së papërjetuar, në derën e hekur të mosguximit, që si për që disonte që hapur. Mendja nuk arrinte dot të ballafaqoj me atë që zemra ndjente. Si mund të isha aty, në atë dhomë aq të vogël, por unë nuk të shihja dot me sy. Kisha nevojë të shoh katrahurën e syve të tu, të prek lëkurën që të shuaj etjen që kishte përmbytur titanikun e shpirtit tim. Por ndjeja vetëm shpirtin tënd të trazuar, zemrën tënde të pavendosur që po shemte nga dalë tavanin asaj dhome. E dija që më ndjeje, ishim ka qafër, doja të përshpërisja ca fjalë, por nuk dija ne i dëgjoje dot nga heshtja e zhurmshme që na kishte kapluar. Vetëm ideja e prezencës tënde më çmente, më vinte të bërtas aq fort sa të shemba të vend deri në copsën e fundit. Doja të përplasem në ato mure që të thye zemrën tënde në miliona copa, e të tregoj çfarë do të thotë të duash me çdo copë të thyer. Papritur, dëgjoheshin zëra në për korridoret e imaginatës. Më përbuznin e qeshnin me mua. Nuk doja t'ja di, vetëm ti më duaj. Doja pa tjetër të të shoh, qoftë edhe për një qast të vetëm e të fundit. Zhurma filloi të bëhet e padurueshme, korridori filloi të zgjate e të kryonte akoma më shumë rrugë tjera. Pallati i ëndrave po dilte jashtë kontrollit, dhe aroma e kohës që po mbaron të bëhej akoma më e fortë. Çmenduria ime u shndërrua në kryeveprën tënde. Ajo dhomë, tal nga dalë u shem, mu përpara syve të mi dhe nuk arrita ta ndaloja. Bashkë me të, iku edhe ndjenja e prezencës tënde. Dola prej aty raskapitur. U ndeshë njaftë të tëra për të përmbledhur veten, e kur më në fund vendosa të dalë përsëri e të endem në rrugët e kujtimeve të humbura, të qova se përshpërisnin e thoshin se ti ndodheshe në një pallat tjetër ëndrash, jo shumë larg nga imi, por në një më të vogël. Thoshin që nuk je i lumtur, por ungulfate aty u mbyllën në dhomën e pendimit. Pastaj, ca ditë më vonë dëgjova që dhoma ku të ndjeva për herë të fundit ishte ajo ku kishe ardhur të pendohesh, por zërat e bujshëm të krenarisë të qepën gojen e të dëbuan nga i vend. Shkove diku tjetër. Ja pikërisht në këtë qast, unë u dashurova me vdekjen. E kupton tani? Ti zgjodh dhe pallatin e mizërisë dikujt tjetër vetëm që të thuash se po jeton. U zgjodha vdekjen, me shpresë se do të më siguroj të vetmin takim me ty.